أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم علمنا ما أنفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم الله جل جلاله أفلنرojmë prej tij falje kërkojmë për pejgamberin alayhi salatu wassalam salavat të dërgojmë për familjen e tij të ndershme për shokët e tij besnik dhe për gjithë besimtarët të cilët e ndjekin sunetin e tij deri në ditën e gjykimit. Lusim Allahun azza wa jalla që adhurimet Allahu jalla jalaluhu qabul të na i bën sevapin ndaj shumë pishon dhe qemi prej atyre të cilët e lusmi Allahun jalla jalaluhu për të mirat dhe begatit e tij, e sidomos në të ditë që po i përjetojmë këtë muaj të bereqetit të rahmetit. Ne spjegum në ligjëratat e kalume për disa gjëra të cilat Allahu jalla jalaluhu ka vë dispozita dhe rendin se çka e prish dhe çka nuk e prish agjerimin. Prandaj sot do të vazhdojmë me ligjërat të re. Ajo është disa veçori të këtij muaji që Allahu xhalla xjalaluhu e ka bë caktim kader që në këtë muaj më ndodh disa gjëra të cilat ulemat i kanë pa si gjëra specifike dhe shumë me vlerë. Prandaj muaji Ramazan është ai muaj që Allahu xhalla xjalaluhu njëra prej tyre që Allahu Jalla Jalaluhu e ka zbrit Kur'anin në këtë muaj. Dhe thot pejgamberi alayhi salatu wassalam që në natën e parë të këtij muaji, Allahu Jalla Jalaluhu i hap dyert e xhennetit dhe i mbyll dyert e xhehenemit dhe i prangos djajt, shejtanët. Prandaj një begati e madhe, një mirësi e madhe e besimtarit është që lehtësimi dhe mëshira e Allahu Jalla Jalaluhu zbret që prej natës së parë të këtij muaji. Dhe Allahu Jalla Jalaluhu e ka bërë që nga nata e parë e këtij muaji besimtari musliman të lirohet nga disa gjëra të cilat e kanë preukupu jashtë këtij muaji. E ajo është siç thash se Allahu Jalla Jalaluhu e lëshon mëshirën e tij dhe i hap gjitha dyert e xhennetit për besimtarët, për ato të cilat e shfrytëzojnë momentin dhe i shfrytëzojnë ditët e këtij muaji të bereqetshëm. Një ashtu i mbyll dyert e xhehenemit. Allahu Jalla Jalaluhu për këto 30 ditë të Ramazanit, Allahu e ka bërë që besimtarët të jenë larg zjarrit të xhehenemit. Dhe ja ka bërë edhe malet që fitnet, cytjet që ja ka bën shejtani jashtë muajit të Ramazanit në këtë muaj e ka shumë malet nga se Allahu i prangos shejtanët. Një ashtu në këtë muaj vëllezër të dashur ka ndodhur një luftë e madhe, siç e dim, lufta e Bedrit. Një ashtu një ndodhi shumë e madhe që në Ramazan e ka bërë Allahu Jalla Jalaluhu me e çliru Mekën. Dhe se ulemat nga mirësit dhe begatit që Allahu Jalla Jalaluhu ja ka bën besimtarit, është që kush ka mundësi me bë një umre në Ramazan, shpërblimin e ka si kurse me qenë në haqj me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe ajo më e rëndësishmja që e cekin ulemat, se në këtë muaj është një natë më me vlerë se një muaj e Allahu Jalla Jalaluhu
e ka thonë në Kur'an inna anzalnahu fi lejletil qadr, do të thot e ka zbrit Kur'anin në natën e Kadrit. E ka thonë wa ma adrake ma lejletul qadr, e çka din ti për natën e Kadrit. Lejletul qadri khairun min alfi shahr, thot nata e Kadrit është më me vlerë se 1000 muaj. Më me vlerë se 1000 muaj. Prandaj këto veçori të cilat disa prej tyre i nxjerra që ta spjegojmë njënën sot e tjerat në ligjëratat e ardhshme. Prandaj vëllezër të dashur, për nga vlera dhe rëndësia, muaji i Ramazanit është një muaj i pazavendësueshëm për nga vlera dhe rëndësia e tij. Prandaj ky muaj e edukon dhe jep moral besimtarit musliman dhe synimi i tij është që ta fitojë shpërblimin e Allahut xhalla xhelaluhu dhe të përballet me provat e kësaj dunjoje. Një ashtu të ballafaqohet me disa gjëra të cilat nuk i ka pas në muajt e tjerë. Prandaj veçoritë dhe specifikat e këtij muaji janë të shumta, janë të lloj-llojshme. Do të thotë njëra ndër to, siç thash, se është edhe zbritja e Kur'anit. Vëllezër të dashur, jeta e xahilijetit, para se të zbres Kur'ani, para se të vi Islami, njerëzimi kanë qenë në një errësirë, në të cilën nuk e kanë pa dritën asnjëherë. Dhe se gjërat të cilat kanë ndodhur para se të vjen Islami, do të thotë kanë qenë gjërat që e kanë shkatërru jetën e njeriut. Dhe se gjithmonë ne e dim se si parol e kësaj dunjoje është se i forti e mund të doptin. I forti e mund të doptin dhe kështu kanë jetu. Dhe njerëzit pa mëshirë janë mbyt mes veti. Kanë qenë në belaja, kanë qenë, do të thotë, në fitnë të madhe. Fiset me fiset, shtetet me shtetet, dhe kështu nuk ka pas rëndësi jeta e njeriut. Prandaj Allahu xhalla xhelaluhu e ka bërë diferencën mes atyre që e besojnë Allahun dhe kanë status jete dhe mes atyre të cilat nuk e besojnë Allahun xhalla xhelaluhu dhe jetojnë sipas tekave të tyre. Prandaj rëndësia e zbritjes së Kur'anit. Vëllezër të dashur, ne kur e shohim Kur'anin si një libër të thjesht, do të thotë në raftet e shtëpive tona, nuk i japim aq rëndësi të madhe. Mirë po Allahu xhalla xhelaluhu përmes zbritjes së fjalës së tij ka pas ngjarje e ndodhi të mëdha derisa ka ardhur kjo libër në durrët e tona. Prandaj s'ka dyshim se ajo që më së shumti e veçon këtë muaj është zatën edhe fjala e Allahut xhalla xhelaluhu. Mirë po, për fat keq, muslimanët sa e marrin dhe sa përfitojnë, sa studiojnë dhe sa e praktikojnë këtë libër të Allahut xhalla xhelaluhu, e cila ka ardhur enkas për neve dhe është një status jete. Është një jetë e njeriut se si duhet me jetu. Me jetu në lumturi, nga se gjithë dunjoja, gjithë njerëzit anë e ban botës, jetojnë për me gjetë lumturi. Mirë po lumturia është ku? Është në Kur'an. Sepse sa do qovë që njerëzit të studiojnë e të zbulojnë, do të thotë shumicën e gjanave deri tash i kanë gjetë ku? I kanë gjetë në Kur'an. Dhe se Allahu xhalla xhelaluhu e ka bë që ky libër zbres në këtë muaj shumë të rëndësishëm. Prandaj Allahu xhalla xhelaluhu thot Suratul Baqara
shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wal-bayyinat min al-huda wal-furqan. Allahu Jalla Jalaluhu thot, muaji Ramazan, që në të filloj të shpallet Kurani, që është udhërrofys për njerëzit, do thot është udhëzues dhe sqarues i rrugës së drejtë, do thot është një sistem jete, që Allahu Jalla Jalaluhu për çdo pyetje, për çdo zorr, për çdo problem që e ke mundësi me e gjetë ku? Në Kur'an. Dhe thot Allahu Jalla Jalaluhu, thot është dallues nga e vërteta dhe gënjeshtra. Prandaj nëse don me e gjetë një sen se a është gënjeshtër apo a është e vërtet, ktheju fjalës së Allahu Jalla Jalaluhu. Dhe thot Allahu Jalla Jalaluhu në Kur'an, siç thash, inna anzalnahu fi lejlatil qadr. Ne e zbritëm këtë Kur'an në natën e Qadrit. Është vërtetu nga komentatorët e Kur'anit se Abdullah ibn Abasi radiallahu anhu ka thonë se Kur'ani ka zbrit me disbritje. Do të thotë ky Kur'an, siç ka thonë Allahu Jalla Jalaluhu, inna anzalnahu fi lejlatil qadr, ne kemi zbrit Kur'anin në natën e Qadrit. Abdullah ibn Abasi thotë se mendimi i parë është se Allahu Jalla Jalaluhu Kur'anin në tërësi e ka zbrit ku? Nga lehvi mahfudhi, në librën e fshehtë sekreteve të Allahu Jalla Jalaluhu, që e quajnë lehvi mahfudh, do të thot ka zbrit në qiellin e dunjos, komplet, një herë ka ardhur deri në qiellin e dunjos. Dhe e dyta thot, pas qiellit të dunjos, Allahu Jalla Jalaluhu e ka bërë që përmes Gjibrilit alayhis salam ta sjellë deri te Muhamedi alayhis salatu wassalam, mirë po pjesë, si mbas nevojës, si mbas ndodhive që kanë ndodhur. Dhe kështu Allahu Jalla Jalaluhu e ka bërë që ke libër do të thot qetë një libër udhërrofyes për njerëzit që e besojnë, për besimtarët musliman. Prandaj ne e dim se historien e cila ceket se si ka ardhur Kur'ani dhe si ka filluar të zbritet, do thot ne e dim se Muhamedi alayhis salatu wassalam ishte një njeri i cili nuk i adhuronte idhujt në Mekke. Dhe ne e dim se në Qabe fiset arabe kishin idhuj, çdo fis e kishte nga një idhull të cilën e adhuronin, dhe ato ishin mushrikët e Mekës. Mirë po pejgamberi alayhis salatu wassalam, me ndihmën e Allahu Jalla Jalaluhu, nga se Allahu Jalla Jalaluhu e kishte përgatit Muhammedin alayhis salatu wassalam që nga fëmijëria me urujt kuj? Me urujt shirkut, nga se ne e dim se shirku është mëkati më i madh që Allahu Jalla Jalaluhu nuk e fal, përveç atyre të cilët pendohen. Prandaj Muhamedi alayhis salatu wassalam kur i kishte bën disa vite dhe ishte bën burr dhe ishte martu, kishte familje, u largonte nga adhurimet e mushrikëve në Mekke dhe shkonte në një kodër, dhe atje ishte një shpellë me emrin Hira, dhe hynte aty mrena dhe meditonte për Allahun Jalla Jalaluhu, dhe mendonte, e kujtonte krijimin e tij, mendonte për krijesat e tjera, dhe mendonte për njeriu i cili si ka mundësi një objekt i ngurt të bëhet zot i njeriu, i cili nuk ka mundësi të lëviz, nuk ka mundësi të jep diçka që ka nevojë njeriu. Prandaj filloi të e lut Zotin dhe të thot: o Allah, o Zot, më udhëzo në rrugën e drejtë, më udhëzo që të njoh ty. Prandaj Allahu Jalla Jalaluhu i aqon Gjibrilin alayhis salatu wassalam një ditë prej ditëve, dhe siç tregon Muhamedi alayhis salatu wassalam, thot erdhi dhe
më kapi nga mbrapa, më shtrëngoj shumë, thot derisa më ndau frymën, thot aq shumë më shtrëngoj, dhe më tha iqra, më tha lexo. Tha unë isha prej atyre që s'disha as shkrim e as lexim. Mirë po tha më thonte lexo. Tha i thash unë nuk di të lexoj, ene ma mi qari. Tha nuk di të lexoj. E pastaj tha iqra bismi rabbike alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Tha lexo në emrin e Zotit tënd i cili krijoi çdo gjë. Atëherë Muhamedi alayhi salatu wassalam kur e dëgjoi zonin e Xhibrilit e kuptoi se nuk është duke e urdhëruar ndonjë krijesë e vogël. Mirë po, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, zëri i tij më pushtoi trupin tim. Thot fillova të e dëgjoj me gjitha gjimtirat e trupit tim. Tha edhe dora ime e dëgjonte, edhe kama ime e dëgjonte, edhe kështu me radhë, derisa tha më kapën ethet. Pejgamberi alayhi salatu wassalam tregon se e kanë kap ethet dhe ka fillu të dridhet. Dhe kështu Xhibrili alayhi salatu wassalam e lëshon pejgamberin alayhi salam dhe ai nga frika drejtohet për në shtëpinë e tij. Dhe kur arrin në shtëpinë e tij, e sheh gruaja e tij Hatixha radiallahu anha, gruaja e cila i besoi pejgamberit alayhi salatu wassalam, ishte gruaja e parë në Islam. Ishte Hatixha radiallahu anha. Dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam i trunditur, i habitur, i trishtuar, shkoi në shtëpinë e tij dhe i tha gruas së tij, Zemmiluni, tha, mumbulo se më kam kap ethet. Kështu që Hatixha radiallahu anha e mbulon pejgamberin alayhi salatu wassalam dhe i afrohet që ta qetësoj. Dhe i thot, ja Rasulullah, thot ti je një i dërguar i Allahut, Allahut ka zgjedh ti, ajo që të ka ardhur është një inspirim nga Allahu xhalla xjalaluhu. Dhe kështu do të thot filloi të zbres Kur'ani. Dhe kështu fillun shokët e Muhamedit alayhi salatu wassalam të i besojnë, sepse ai ishte i dërguari i Allahut që përmes tij dhe Xhibrilit alayhi salam filloi të zbres fjala e Allahut xhalla xjalaluhu. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wassalam kur vinte muaji i Ramazanit, thot Ibn Abbasi, thot ishte një njeri më bujar. Pejgamberi alayhi salatu wassalam e lëshonte dorën e rahmetit, e bamërsisë. Do thot ishte shumë më i xhimert në Ramazan se sa jashtë Ramazanit. Prandaj thot Ibn Abbasi, thot ati i shtohej bujaria dhe për çdo muaj të Ramazanit, thot vinte Xhibrili dhe ja mësonte Kur'anin pejgamberit alayhi salatu wassalam. Prandaj kjo rëndësi e madhe, kjo ndodhi e madhe që ka ardhur për njerëzimin, enkas për besimtarët musliman, a janë ato të cilat e ja hapin hakun kësaj libre madhështore, a jemi ne ato të cilat e lexojmë Kur'anin për çdo ditë, nga se zemra e njeriut nëse nuk lexon Kur'an ngurtet, bëhet sikur guri, siç ka thënë Allahu xhalla xjalaluhu në Kur'an, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Thot Allahu xhalla xjalaluhu u avulloz zemrat e tyre. Dhe ato nuk e dëgjojnë më të vërtetën, nuk e shohin më të vërtetën dhe kështu me radhë. Prandaj vëllezër të dashur, kjo libër madhështore ka ardhur enkas për besimtarët, dhe se më e rëndësishmja që është për neve se Allahu xhalla xjalaluhu përmes fjalës së tij, përmes Kur'anit e ka bërë shërim për smujët shpirtërore të njeriut. Pse njeri ka smuje fizike, trupore, mirë po ka dhe smuje shpirtërore, siç të ne njihet do të thotë smujet e ograkut, smujet e mësyshit, smujet e sihrit dhe kështu me radhë. Prandaj një njeri kur është i smut nga ograku, nga mësyshi apo nga sihri, nuk din me të kallëzu çka ka.
nuk din me të kallëzu çka po i dhen. Mirë po, ne e shohmi se nuk është ai individ, nuk është ai person i cili ka qenë më herët. Do thot e ka një siklet të madh. E çat sikletin e madh që e ka bën që Allahu Azza wa Jall përmes Kur'anit shërohet. Prandaj nuk duhet me anashkalu Kur'anin, duhet për çdo ditë me e marr dhe me lexu, me studiu, me meditu, dhe derisa duhet me studiu. Do thot duhet me qenë në ato të cilat duhet me jetu për çdo ditë me Kur'an. Nga se siç thash në fillim, çdo pyetje përgjigjen e ka në Kur'an. Edhe ulemat dhe shkencëtarët musliman, po edhe ato jo musliman, e kanë gjetë, do të thotë, zbulimin e tyre shumicën e gjërave në Kur'an, dhe kështu që për me fol për Kur'anin duhet ditë dhe natë, mirë po ajo e cila ishte më e rëndësishme dhe këshilla më e madhe është që këtë muaj do të thotë duhet të jemi sa më afër Kur'anit dhe fjalës së Allahu xhalla xjalaluhu. E lut Allahun xhalla xjalaluhu që zemrat tona në këtë muaj Allahu t'i ngjall me fjalën e tij me Kur'an. E lut Allahun xhalla xjalaluhu që jemi prej atyre që nuk largohemi prej Kur'anit dhe e mbajmë afër zemrës tonë. Duhet me e dashur Kur'anin më shumë se gjithçka, nga se Kur'ani nuk është ndonjë krijesë, siç krijesat e tjera, siç jemi ne, mirë po Kur'ani është fjala e Allahu xhalla xjalaluhu. Prandaj Imam Ahmedi ka thonë se kush i thot Kur'anit se është krijesë, ka bën kufër, ka dalë pi dini, sepse Kur'ani nëse që shohmi është një libër, mirë po në të përmban fjalën e Allahu xhalla xjalaluhu. Prandaj vëllezër të dashur, është e domosdoshme që s'pari herë ne të mirëme me Kur'an, e pastaj edhe fëmijët tanë mos li largojmë nga Kur'ani asnjëherë, nga se Kur'ani është shërim për zemrën tonë dhe zemrën e tyre. E lut Allahun xhalla xjalaluhu që përmes Kur'anit ta gjejmë rrugën e hajrit dhe ta gjejmë rrugën e vërtetë, dhe të jemi ato të cilat e dojmë njëri tjetrin për fjalën e Allahut xhalla xjalaluhu. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم إن الله غفور رحيم. الله يشكر لي për durim.